Por për më tepër detaje, do të lidhemi në këto momente me gazetarin Elidon Berberit. Përshëndes Elidon. Përshëndetje. Si paraqitet situata në këto momente? Atëherë, përsa i takon situatës, sa i takon rreshtjeve intensive të rëna, jo vetëm në jug të vendit, por në mbar vendin, edhe në qarkun e Gjirokastrës, sigurisht që ka sjell problematikat e veta. Aktualisht, jemi pozicionuar në hyrje të bashkisë së Këlcyrës, ku si pasoj e rreshtjeve intensive, një pjesë e rrugës nacionale, Tepelem, Këlcyrë, ka pësuar shkarje të mëdha, sa i takon infrastrukturës të saj. Aktualisht në krahun e djathtimin, ashtu siç mund të ndiqet edhe nga pamja që po pasqyron regjia, kemi një shkarje masive të dheut që është pikërisht në krahun e djathtë të saj, pikërisht mbi lumin Vjos që përshkon në këtë territor. Aktualisht është bërë e mundur që të izolohet një pjesë e kësaj rrugë dhe aktualisht luhet vetëm me një sens kalimi pasi rreziku është prezant për automjetet të cilat kalojnë pikërisht në këtë aks rrugor drejt Këlcyrës. Ndërkohë që masat e marra deri në këto momente është vetëm bllokimi i një aksi, i një krahu të këtij aksi rrugor nga forcat e policisë rrugore, si dhe janë aktualisht duke punuar edhe punojësit e firmës kontraktuese e cila ka për detyrë mirëmbajtjen e këtij aksi rrugor, pra Tepelen Këlcyrë. Sa i takon situatës në rang qarku, mësohet se në bashkinë Dropull, në bashkinë Lipohov, po edhe në disa fshatra të tjera të Tepelenës, fshatra malor, po them apo të Këlcyrës edhe përmetit, është bërë e mundur rikthimi i energjisë elektrike, të cilën për 48 orë kanë qenë me ndërprerje të kësaj të fundit në kohë ose në intervale kohe të shpeshta, pra ka patur mungesë të theksuar të energjisë elektrike, ndërkohë që një aks tjetër i bllokuar, aks rural, është ai në qarkun e Gjirokastrës në fshatin Picar, Kolon Picar, një aks rural i cili gjithmonë rreshje shiu ka sjell problematika dhe gjithmonë ka qenë i bllokuar për banorët e kësaj zone. Është konfirmuar që janë forcat e emergjencave civile pranë bashkisë Gjirokastre, por edhe të prefekturës, të cilat janë duke punuar për të hapur të aks rrugor dhe për të bërë të mundur kalimin automjeteve dhe lëvizjen e banorëve të kësaj zonës normalisht drejt Gjirokastrës. E qartë, të falenderoj shumë, Elidon, do të kemi pa diskutim të tjera lidhje të drejtë për drejta përsa i përket situatës, jo vetëm në qarku në Gjirokastrës, po kudo në të gjitha qarqet problematik.